Mbrëmjen e së shtunës mbylli siparin edicionin 21 i Tirana International Film Festival, TIFF. Në ceremoni ishte i pranishëm edhe kryetari i Bashkisë së Tiranës, Serion Veliaj, i cili çmoi punën që Akademia Marubi bën për kulturën dhe artin në kryeqytet. Kur diçka ndodh është një eveniment, por kur diçka ndodh çdo vit, edhe me të njëjtin seriozitet çdo vit, është një traditë, është një traditë e bukur. Edhe nuk isha këtu për filmin. Qyteti ka pas sapo ka marrë, qyteti ka pas shumë aktivitete sot, por kur dëgjova refleksionit e njerëzve që i çmoj shumë si Vali, si Timo, profesorin nderuar, do thotë që qartazi këtu ndodh diçka që i prek thellë njerëzit, edhe që i shqetëson. Edhe unë besoj që roli ynë nuk është që ti qetësojmë njerëzit. Donjëherë njerëzit ngatrohen që njerëzit që merren me politikë ose kanë një angazhim publik janë aty që të qetësojnë masat. Ndoshta në fakt ne kemi nevojë të shqetësohemi. Pjesa e edicionit të dytë të Tirana International Film Festival ishte këtë vit edhe premiera e filmit Kajmak e regjisorit Milcho Manchevski. Më vjen shumë mirë që sot shohim patjetër shumë miq ndërkombëtar që duhet t'i them një mirëseardhje në Tiranë nga India e largët, nga Italia, nga Gjermania, nga Britania, nga Maqedonia, mikun i nderuar sot Milcho Manchevski, nga Kosova, nga Serbia, nga Mali, nga Kroacia, vërtet janë shumë njohës që jeni në Tiranë. Sot Tirana vërtet gumzhin, jo vetëm nga turistët që kanë qenë të pafundme, duke sikur kjo verë pa mbarim nuk është vetëm tek temperatura, por është edhe tek fakti që ka një pafundësi njerëzish. Teksa ju filloni një festival, çfarë ku mbyll festivalin e tij? Nga ky festival i filmit ndër më të gjatët në vend, përzgjidhen filma të cilët kualifikohen për të garuar në Oscars dhe European Film Awards.